Kemi diskutuar dje për uh, zunën në uh, në ndeshjen mes Berlinit, mes Bayernit dhe Union Berlinit, por duket se në ka ardhur shumë pranë. Dhe dhe mirë se erdhët. Uh, shumë Nuk është rast i veçantë, sepse e përmëndëm edhe Shëtë një, një rast tjetër. Nuk në bëna bërë Ne e mësuar e së në në shëqërin tonë, dhuna është prezente gjithë do ditë uh, në që fërdoj fushët jetës, por uh, futbolin shqiptarë për disa vitesh, le të themi deri diku arrit uh, një marrëveshje në NZ, në thonjë za uh, që dhuna nuk duhet të ishte absolutisht prezente dhe deri diku konsensusi le të themi ta quajmë kështu mori le të them frytet e veta, pasi për disa vitesh ka qenë raste disi izoluara në, në, në bodën e futbolit, po që ja rikëthejmi sërish në në pikën zero, me një njarje të ndodhur. Uh, të them drejtë, unë nuk jam brëndësi shumë të, të lajmit edhe të njarje së ndodhur në në Saram, por... Jo, vetëm që kaj... ka që është i gjithë lajmë, ka më informacion më shumë, do nuk kanë në asë po huar, asë më huar, më pasë është fshirë, edhi... po fakti që është publikuar. Dhe, pa tërpëse fshirë, kjo është pyetja, sepse në rastë kur ka... E tje që ndodhë, fillojnë presionet nga brënda, mos e publiko pas taj, në qofë se ti nuk je i zoti ta arruash diçka të tilë dhe në fund, atëherë më mirë mos e publiko dhe letë vazhdojmë se si kemi vazhduar gjithmonë kur ka në gjarje tila. Unë fakt për këtë rast, unë e kam dikur ditën e djeshme, me njërë sap, në pas ditë, sa po është publikuar në, në faqen zërtare të skuadës së butërintit, me njërë ka pasu një shpërndarje të shpejt në, në mediat online e Smeralda dhe ka reaguar vetë Zoti Neritan në komendet që ka bërë në disa prej faqeve. Mua vjen kejtë që pse Zoti Novi nuk ka përzjedhur njërën prej medjave, ma dje dhe Juro Njuzë Albania në, në Sarand ka këmgullur për të ma një reagim nga ana e klubit Butridit, qoftë Zotit Novi, presidentit, lojtarit, apo ditë shka tjetër dhe do tishtë e më e drejt nga ana e, e Zotris, ne nuk dim se qëfar ka ndodhur, flasim dhe e thashum sa kledjo, ne mi jashtë se gjithës, flasim me atë informacion që nash servirur dhe tani dhe që jemi munduar të zbulojmë, por do të ishte me drejt të bënte një deklarat për mediat, të sëqaron të gjitha të shfar ka ndodhur, sepse po të shikosh, se si e ka njësur faqja butrintit, reagimin horror, thot, të kë butrintit, të merojnë të i dhe lojtar, të të merojsh, do të thot, dhe di e smerala që shkalla shumë e lardë, ose nëse ka pasu një konflikt, ose më sak një loj për plasti, se si që ndodhë rëndomë, në futbol është tjetër gjë, por kur ti shkruan aty horror, lojtar i dërgojt në spitale, tjera, tjera, pas taj, kjo është ka kaluar shkallën e një konflikti normale, një konflikti apo një pakënajsie trajnër futbolist që, që shpesh ndodhë në, jo vetëm në futbolin shqiptar, në kemi parë dhe në futbolin e vropian. Ka pasur të tjera në futbolin shqiptar? Në të shkallë. Në futbolin shqiptar ka rastet edhe më shumë më të rënda se kjo. Këtu do të cilën vëmëndje një video që shumë kush nga shoqëria shqiptare ka shpërndar edhe në, në formën e shakas apo për qeshur para disa vitesh një treneri llaçit nëse nëse Enriko tani qesh edhe nuk ka faj që qesh, ka drejtë që qesh sepse po ta shohësh videon deri diku të bën qesh, të qeshësh, po të bën edhe të qesh. Nuk di ça të bësh më, më, më para.